Policia e Tiranës ka arrestuar mbrëmjen e së martës 24-vjeçarin Ramiz Hyseni me profesion ushtarak pas denoncimit për dhunë të bërë nga ana e bashkëjetueses së tij. Nga hetimet e efektiveve të komisariatit numër 6 në Tiranë, u zbulua se 24-vjeçari është gjithashtu i përfshirë në një tjetër ngjarje të rëndë. Ai dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale pa dëshirë me një 11-vjeçare. Burime pranë policisë konfirmojnë se gjithçka u zbulua pas zbërthimit të bisedave që Ramiz Hyseni ka kryer me vajzën 11 vjeçe në rrjetet sociale. Menjëherë pas verifikimeve që ka kryer grupi hetimor, mësohet se efektivës shoqëruan edhe vajzën e mitur dhe në prezencën e psikologes, ajo ka treguar ngacmimet seksuale që janë bërë nga 24 vjeçari disa muaj më parë. Materialet procedurale i kanë kaluar tashmë prokurorisë për hetimet të mëtejshme.